shumë... Ditën e ndjeshme, kreu i qeverisë Edi Rama ishte në Durrës ku prezantoi gjatë një takimi me përfaqësues të biznesit të vogël paketën e emërtuar të rezistencës sociale, e cila është përgjigja e qeverisë shqiptare për protestat që nisën si pasojë rritjes së çmimit të naftës, por edhe produkteve të tjerë, sidomos atyre ushqimor. Por sa i vjen në ndihmë realisht kjo paketë, veçanërisht shtresave në nevojë? Kryetari i Asociatës së Para dhe Tetraplegjikëve Durrës, Adivie Hoxha, shprehet për Adrianet që gjithçka e prezantuar është në fakt e parashikuar në buxhetin e vitit 2022. Ndaj, do t'ju lutesha shumë mos na gënjejnë, thot ndër të tjera ajo. Çdo cent është i nevojshëm për çdo njeri, aq më tepër për një person me aftësi të kufizuar, që ka problematika të shumta, të panumërta. Por këtë paketën do t'ju lutesha shumë të mos na gënjejnë paketë e rezistencës, kur këtë e kanë parashikuar aq mirë në buxhetin e vitit 2022. Edhe na i kanë përmbledhur këto, të gjitha këto lekët që do t'na japin për gjithë vitin, na i kanë përmbledhur që t'na japin për 3 muaj. Edhe kjo është paketa. Presion psikologjik prej më shumë se 2 vitesh, i cili ka nisur që me përhapjen e koronavirusit, e cilëson përfaqësuesja e personave me aftësi ndryshe, aktualitetin që ka çuar në krijimin e kësaj situate problematike, ku kryefjala është propaganda. Pra që do të thotë, kjo në fakt nuk është në ndihmë, kjo do të ndodhte gjithsesi, thoni ju. Absolutisht po. Sepse këto kanë parashikuar një vit boom ekonomik. Okej, lufta, amana e bën gogolina, u bën 2 vjet që nuk po dëgjojmë tjetër, po i bëjnë edhe njerëzit e normal, po i bëjnë me aftësi të kufizuar, po i shmendin, po i stresojnë. Njëherë armiku i padukshëm, nuk pushuan armiku i padukshëm, u tremb armiku i padukshëm, iku. Filloi kriza energjetike, gogoli në televizor, kriza energjetike. Kaloi dhe kriza energjetike. Tani kemi filluar lufta. Imagjino se çfarë presioni psikologjik po ushtrohet me propagandën që ushtrohet në televizion. E gjitha ishte parashikuar në buxhetin e vitit 2022. Edhe gjithçka që po bëhet, nuk po e them unë, po e thon ekspertët e ekonomisë, unë nuk jam ekspert ekonomike. Unë jam ekspert e problemeve të mia, e problemeve të aftësisë kufizuar, ato që prekim ne përditë dhe përballemi përditë. Rritja e çmimeve ka krijuar jo pak vështirësi për këtë kategori, duke filluar nga shtrëngtimi i naftës, pa anashkaluar mos respektimin e të drejtave. Për drejtuese në Asociatës së Para dhe Tetraplegjikëve Durrës, ndihma që ofrohet përmes kësaj pakete përkon me 1000 lekë të vjetra në ditë. Mjafton një përllogaritje e thjeshtë për të kuptuar nëse kjo shumë është e mjaftueshme. Nënvizon ajo. Çmimet që po prekin gjithçka, duke filluar te çmimi i naftës. Te çmimi i naftës që ne na prek drejt për drejt dhe na shkelën të drejtat se sipas ligjit 86-26 që statusi paraplegjikut, personat me aftësi të kufizuar janë të përjashtuar nga taksat e drejt për drejta. Ndërkohë vetëm në paketën e çmimit të naftës janë 6 taksa plus të VSH-ja që ne e paguajmë sa të ndezim makinën, sepse makina nuk është një luks për ne, mos na krahasojnë ne me bllokmenët, me X5-a në protesta. Makina ime është e 95-s dhe ata mund ta verifikojnë shumë mirë se po të kem edhe unë blej një makinë më të mirë. Po këto janë problemet tona që na çojnë që të vuajmë çdo ditë, të stresohemi plus problemeve të diagnozave tona. Plus asaj na shtohen edhe këto të tjera. Atëherë, çmimet. Okej, është miratuar një 3000 lekësh më duket në muaj, nuk e di, nuk jam e qartë, është për 3 muaj kjo 3000 lekësh apo për çdo muaj. Okej, i bie 1000 lekë në ditë. Çfarë është shtuar tek çmimet dhe sa është e mjaftueshme? Një për llogaritje tepër e thjeshtë, a është e mjaftueshme kjo 1000 lekësh edhe nuk ka nevojë për ta diskutuar më shumë. Vetëm në Durrës numri i para dhe tetraplegjikëve është mbi 6000.